Anton? Anton! Po, haja. Del, del i herë. Uuu, dhe mirë se të ka pru i madhi. Nga jeta. Tu nga sjeta Si mirë. je, e A je mirë. për e fort? Pa, pa, mirë. Qysh je, baca që Alla, mirë. A je tonë mirë. Mirë, Tu lodha, tu e bre, kësë. A jeni mirë, që është një. Na më jem rahat në sheki punë ti baca që Mirë. mirë. Tu lodha, tu e kësë. Hajde ushim ta pim kaj kafe, kaj gotë raki. Nuk kom kohë. Shtash e kam pjek dhe raki. Të marakit, hajde mara burë, Jo, qysh si s'ke për kohë. se- Hajde mara burë, qysh s'muj, psa je smut, a e pa qefa. Ka dalë për butë ti unë ku të kom. A ta pishi to, ta pishi to. Jo, ma unë e vetë vi ku ti Kaj ti ku gotë raki, mara burë, ta ardhe marrë zjerma. Nuk kom kohë Branton, bër nuk kom kohë t'i ngëm diçka. Hajde marrë harli A koftë. Duhet me shalici që ma pa të marrë. Po, marrë më kujtu, po. U, po, marrë kom, po, zëtë. Po në vërë më ka e qypen për kolicët e bima në shpi. Shotë të dashtë me shalicën këtë dimen, marrë burë, ta shfteft. I kom do mjeshtër nesër, a di? Po, Po, e, e më vynë me shalica. sot e sot e smoj, baca që mil, me gjithë shef ta kisha pru, po të me men, ta kum pru 100 herë. Hosa do nesër, hosa do nesër. A ja ke dhonë naj kunja? Jo, mërë baca që mil, që shipet seni huj kujna. Pa të vetë, kuja e punë kuj senin e huj? A, a pas ke prish, e Jo. pas ke pshurë në ta? Ja, marrë se kom prish, as si kom bon san mi këtu, pa kom i problem tjetër, i të lashë a ma tjetër. mërë? Nuk muj, baca që mil, shtash me ta dhonë, se është puna që si sojtë, se Tu shfash s'muj. mungash? Nuk muj mërë për tokë, për shile, për dhe, nuk muj me ta dhonë. Me kup në barkën shpinë se s'un ta api. Pse vlla s'mungash? S'muj e shevet. Mirë, ku o vlla me shalica? Si e mërë që me ta dhonë s'un ta api, ka dhe kështë ku është. Hajde Po mërë. s'un ma jep më burë pa, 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 pa. Si? Që vlla me shalica jave? Po thash për burë se s'e kom dhonë kuj. Që, a ti te? Ka për për kulicën bima. Po, baca që nuk muj me ta... Këshër ma mrena, këshër i herë ma mrena, atër E fal. i pul ku ka hinë ta. Po i pul, po s'ka ra kllosh për burë, s'e heki. Që e vut? Kre ka folë mërë? I zët shpyrta i ka nër bark. S'unja heki. Po di këta, se kjo rast urgjent mërë burë, kjo është rast i Me ndodhjes. shalis e ki vnu pulën kllusha? Po pasa që mirë se kam nu ka ra vet. Para, liqërit, para dy jave, Po? seli një shoqe vetja, seli me A 20 pesa? zaj. Po, kur pe shofi që kish pa bo, ke 20 kokra vu e rënë to, tak, dhe zëtë sën qëre. Mirë mërë vlla, me ta boj pyetje. Urdhna, fël. Ti me shalicën teme, a repart lindjes e ki boa? Jo mara po repart lindjes, kjo rast emergjence. Nuk është kjo që ashtu sikur e të menuti. A, pa, pa, pa. Jo mara burë, se më dojnë mara burë mu. Kush mërë? Pulat mërë tranohen e zëtë mas me edhe i dunë, se ja prishi qefin mërë burë, së dërri mara burë pulën unë. Ka e ka folë Ti këshirë ma, do me pa që shë më dojnë, që vish këshirë? Hajt. Prrrr, për tiki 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 pul pul. Prrrr, pul pul pul, qërë që shë më dojnë, baca që mila, e po. Prrrr, pul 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 pul. Prrrr, tiki tiki tiki. Që e mara burë? A e ti po, baca që mila. E zëtë më dojnë mara burë, mara burë. Edhe i du, se ja prishi qefin mara burë, s'dojnë. Valloj, sa për në ka njeri, për shika seri. Sot që më të të morë vesh, ka thonë, sonte ta bi me shalicën. E. Shkoj te i dai, ja marrë sonte ta bi burë me Qaq, shalicën. qaq, mëse më lepa me shalicë. Jo marrë burë se të kom njerën. Me shalicën. Shkoj te daja, ta marrë ta bi. E.